Lojës në teatë, këtë pëza me Gjordin. Minuta, në shumë hëllet të diska. Unë të kërmërë. Lojës në teatë, këtë pëza me Gjordin. Ja këtë shë bëmë ndanë, në hoqë se bekin. Në këto këtë dartal ala, unë amë në lëkë surprise. Në dulej, lë verë nëjtë po të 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 kajerë, në së nejtë. Mo, së blotë, se e bëj. E, ja. Mo! Me shëtë të gjithabel të ratë katë, ojë. A, shëtë nejtë! Ata! Shëtë zikë në najtë. A, shëtë nejtë, lëkë. Në hajtë gjithë konë. Dhe tam në like for Facebook page tam e në misu, o subscribe for YouTube channel tam e në misu. Subscribe, mëmë.